Akşama Bilir Mustafa. Είμαι του Γκέπορκ, του Μάιτ, του Φουτσίσουμε, του Ιδρύμου του Άφρος. Thank you.
Μπαλτάκι. Μιαύτη μύρ! Μόλις είμαι ρεξέρα τεκ Βιτόρια Ντόρσα Βρέρια. Αρχήν είναι ζωόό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 ό
Siren Oliver, një kundër një me Koliqin, Oliver, jashtë! Në të më korner në fund.
Kolici. Depërtimi ti Mustafa, edhe njerë Kolici. Intervenon, duke jam uar golin vendësve. Super Kolici sërish. Ja se qka do të takesh në port. Një portier që e një akur. Mustafa, arkimi mirë, është goditja me kopë 2-2. Çfarë ndeshje po e shohim, në ndërruar shikues, kryeziur. Do të çon në plan të parë, arkimi ishte brillant. Nga Mustafa, mjaftoi një shkputje e lehtë aty nga kryeziur, që shënoi me kopë. Bukur e goditje topit, por ti mos e kanë asnjë emocji në portierin e tim Ali me çfarë të rëndë. 2-2 rezultati. Mustafa, Gjuaqa, super gol! Ilir Mustafa! Portës. Në gjallë për portiere të në të qimëta. Në gjallë për portiere të qimëta. Në gjallë për portiere të qimëta.